Rama e quan mandatin e tretë domosdoshmëri por të mos lënë në mes betejat të nisura prioritet vaksinimi i popullsisë dhe programi i rindërtimit. Përkujtohet rrëzimi i shtatorit se ish diktatorit Enver Hoxha bashkë azhjet 20 shkurtin për të prezantuar programin për ish të përndjekurit. Bashkimi Europian apel partive jo kandidatin inkriminuar në listat për deputet, komisioneria e punëve të brendshme takon Metën dhe Bashën. Testohen në pranit përfaqësuesve të partive identifikimi elektronik, pajisjet bëjnë të mundur shmangin e votimit dy herë dhe ndryshimin e zonës. Mbrëma Zonja dhe Zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e televizionit kombëtar Vizion Plus. Edi Rama ju përgjigj akuzave të lërmetës lidhur me vaksinimin e të moshuarve. Sipas kryeministrit nuk ka asnjë ndarje klasore, por sipas tij vaksinimi i personaliteteve është një mënyrë për të rrëzuar teoritë konspirative. Në bashkëbisedimin e gjatë me qytetarët në Fier, Rama ironizoi opozitën, ndërsa theksoi se mandati i tretë është domosdoshmëri për të mos i lënë në mes betejat. Kryeministri Edi Rama vjoi dhe këtë dështun turin e tij të bashkëbisedimit me qytetarët. Ai ishte në Fier nga ku fillimisht thumboi Lirmetën dhe persona të tjerë, të cilët e kanë kritikuar ashpër planin e qeverisë për të vaksinuar personalitetet mbi 80 vjeç. Një filozof që shfaqet shpesh me qëndrime të atashme, thoshte genocid. Presidenti do është ndarje klasore. Do më është ndarje klasore që një mbi 80 vjeçare si ti nga Kurtin ta vaksinosh kur fillon vaksinimin e më të moshuar. Është ndarje klasore dhe diktaturë të vaksinosh Alfred Mojsiun. Ndërkohë që jo, si të gjithë të tjerët. Duke u ndalur tek opozita, Rama ironizoi programin e saj. Se ne nuk jemi në kushtet kur bëjmë programe elektorale dhe themi do bëjmë tramvajin, do bëjmë ullit me erë, do japim laptop për çdo shtëpi, pastaj do japim dhe nga një iPhone për çdo dhomë. Ne jemi sot në qeveri dhe jemi prapë pas 25 pritin qeveri dhe ne duhet i japim njerëzve djeni për planin. Por kreu i qeverisë artikuloi një premtim i cili shumë shpejt do të materializohet në programin elektoral. Sot ne kemi pagën 300.000 lek pa taksa, të qojmë pagën, të bëjmë pagën 400.000 lek pa taksa. Do në kush paguet deri në 400.000 lek, mos paguaj taksë, mbi pagën, pra jo të atim mbi të ardhurën. E në fundit i Rama duke përmendur dy beteja që si pas ti ende nuk e mbyllur, atë të rindërtimit dhe vaksinimit, u shprej bindur se askush tjetër nuk mund të realizoj veç ti. Mandati tretë së është qëllim vetë vede, në është i mjetë për të realizuar qëllimet. Dhe qëllimet janë shumë të qarta, dijen, dhe pa tjetër që njerëzit duhet i bëjmë vetes pyetjen se kush mund t'i realizoj. Por unë besoj që unë nuk hyte ata që i lënë mes betejat dhe punët, dhe këtu ka disa beteja shumë të rëndësishme për të fituar, që nuk janë fituar ende. Dhe që unë nuk bendoj se të tjerët mund të fitojnë. Për kundra zi, jam i bindur që tjerët nuk i fitojnë dhe. Tre dekada më parë u shënuar rënja e regjimit më të egër komunist në Europë me rrëzimin e simbolit të saj shtatore se ishull dhe hesit Enver Hoxha. Mira e qytetarë dolën në rrugët e Tiranës për të shëmbur diktaturën dhe për të nisur një epokë të re, atë të një Shqipërie pluraliste. 20 shkurt i vitit 1990 shënojnë ndryshimin e sistemeve politike në Shqipëri. Aktorët kryesorë kujtuan sot shëmbjen e shtatore si ish diktatorit që i hapi rrugë ëndrrës europiane të Shqipërisë.
E pikërisht në ditën që simbolizon rrëzimin e diktaturës, kreu i demokratëve ka prezantuar programin për ish të përndjekurit. Lulzim Basha ka premtuar rritje pensionesh për ata që u përsekutuan, angazhimin për gjetjen e ushtrave të të vrarëve dhe bursa studimi për pasardhësit e tyre. Lulzim Basha zgjodhi 20 shkurtin, ditën që shënon 30 vjetorin e rrëzimit të shtatorës e ish diktatorit Enver Hoxha, për të prezentuar programin e Partisë Demokratike për ish të përndjekurit. Lideri i opozitës theksoi se gjatë 8 vjetëve të fundit Shqipëria ka bërë hapa pas në qeverisjen e Edi Ramës, ndaj misioni mbetet i njëjtë, ashtu si 3 dekada më parë. E vetmja mënyrë për të garantuar të ardhmen demokratike të Shqipërisë është fitoria e zgjedhjeve të 25 prillit. Ndaj e kam thënë dhe përsëri se 25 prilli nuk është ditë zgjedhjesh e zakonshme për Shqipërinë. Është dita ku shqiptarët do të vendosin midis demokracisë dhe kursit saj perëndimor apo bjerrjes së demokracisë dhe rënies në një autokraci me pasoja dërmuese për shqiptarët dhe Shqipërinë. Sa i takon mbështetjes për ish të përndjekurit, Basha tha se brenda mandatit të parë qeverisës synohet përfundimi pagesave për të gjithë familjarët, si dhe angazhimi për gjetjen e eshtrave të të pushkatuarve. Ne zotohemi që brenda mandatit të parë të përfundojmë pagesat për familjet e persekutuara nga regjimi komunist. Prandaj angazhohemi që në ditët e para në qeveri të krijojmë instrumentin dhe fondin për gjetjen e trupave të njerëzve të pushkatuar që regjimi ogurzi komunist i la pavarë. Dhe ta financojmë atë deri në përfundimin me sukses të plot të këtij procesi dhe përmbylljen e tij brenda një kohe sa më të shkurtër. Një tjetër premtim i parashikuar në programin e Partisë Demokratike është edhe mbështetja me bursa studimi për pasardhësit e të përndjekurve nga diktatura komuniste. Qeveria e ardhshme do të ofrojë bursa studimi dhe kredit buta për banesa çifteve të reja nga pasardhësit e të përndjekurve politik. Ne do të subvencionojmë shërbimet shëndetësore dhe rrisim pensionet e të përndjekurve nga komunizmi, si edhe po shqyrtojmë mundësinë që të burgosurve politik t'ju jepen 100 euro shtesë mbi pensionet e tyre. Për të mos harruar të shkuarën dhe vuajtjet e mira e shqiptarëve, kryedemokrati Lulzim Basha deklaroi se do të ngrihet edhe muzeu në kujtim të viktimave të komunizmit. Komisioneria e Bashkimit Evropian për punët e brendshme ka vizituar Tiranë ku është takuar me presidentin, liderin e opozitës si dhe përfaqësues të mazhorancës. Zyrtarja e lartë ka dhënë një mesazh të qartë për partitë politike, të cilave u ka kujtuar se nuk duhet të vendosin të inkriminuar në listat e deputetëve. Kur duhen thuajse 2 muaj nga parlamentaret e 25 prillit, Bashkimi Evropian i drejtohet krerëve të partive politike me të njëjtin apel të ambasadorës amerikane në Tiranë një urikim, përjashtimin nga listat e kandidatëve për deputet, të personave me rekorde kriminale apo të akuzuar për korrupsion. Qëndrimi i Bashkimit Evropian u artikulua nga Ilva Johansson, komisionerja për punët e brendshme, pas takimit me kryeministrin Edi Rama. Në Shqipëri po afrohen zgjedhjet dhe të gjitha partitë duhet të bëjnë të pamundurën që të gjithë kandidatët për deputet të kenë një integritet shumë të lartë, që së bashku të vazhdojmë të bindim shtetet anëtare dhe të vazhdojmë të kemi në vijim si këtë besim në çështjet e sigurisë dhe sundimit të ligjit. Përfaqësuesi e Bashkimit Evropian u prit në takime të veçanta edhe nga presidenti Ilir Meta dhe kryedemokrati Lulzim Basha. Në presidencë, kreu i shtetit i theksoi përfaqësuesit të SBE-s rëndësinë e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Pas 25 prillit para komisioneris, Ilir Meta u angazhua se krimi i organizuar do të marrë një goditje të fortë, duke vendosur Shqipërinë në anën e shtetit ligjor dhe në rrugën drejt integrimit në familjen evropiane. Në takimin me liderin e opozitës, Lulzim Basha e njohë komisionerën për punët e brendshme në Bashkimin Evropian me planin për të luftuar korrupsionin dhe krimin organizuar, si dy nga pengesat kryesore integruese të Shqipërisë. 25 prillit do jetë dita ku shqiptarët do të kenë një vullnet të ri politik, jo atë që i kanë mbajtur 8 vjet në vend numëro, por vullnetin politik timin dhe të Partisë Demokratike dhe të koalicionit tonë. Para 10 vjetësh bën të mundur heqjen e vizave, para 10 vjetësh bën të mundur futjen e vendit në NATO dhe do të bëjmë të mundur që shqiptarët të gëzojnë benefitet e procesit të antarësimit në BE. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka testuar sot në pranitë të përfaqësuesve të partive politike identifikimin elektronik, pajisjet shmangin votimin 2 herë si dhe identifikojnë zgjedhësin që i përket si një zonë tjetër. KQZ është drejt përmbylljes edhe të procesit për pilotimin e votimit dhe numërimit elektronik.
Prerë të parë votuesit në zgjedhjet e 25 prillit do të identifikohen elektronikisht. Është zgjedhur Pallati I Kongreseve për arsye të masave anti-Covid për të kryer këtë provë të parë të funksionimit të teknologjisë. Eksperimenti I parë I funksionimit të pajisjes që mund të son identifikimin e votuesit në mënyrë elektronike ishin përfaqësues dhe antar të tre partive kryesore, Socialiste Demokratike dhe Lëvizje Socialiste për Integrim. Pasi pajisjet janë kolauduar dhe përmbajnë gjithë informacionin për numrin dhe të dhënat personale të zgjedhësve, ato dërgohen me vulat e sigurisë në secilin nga qendrat e votimit. Paranisjes së procesit të votimit, fillimisht komisionerët vendosin numrin e qendrës së votimit dhe verifikojnë listën e votuesve. Votuesi pasi dorëzon pasaportën ose kartën e identitetit, ajo verifikohet nga pajisja dhe më pas të dhënat e tij konfirmohen edhe përmes gjurmës së gishtit të madh. Nëse të dhënat janë në rregull, pajisja nxjerr këtë kupon të votuesit, të cilin e administron komisioni dhe zgjedhës si është I lejuar të shpreh vullnetin politik. Ka raste që është më pak se 1 minutë, por shkon mesatarisht 1 minutë, të themi. Në rastin kur zgjedhësi I përket një tjetër zone votimi, pajisja identifikon atë. Pajisja e çdo QV-je përmban listën e asaj QV-je, që do të thotë vetëm votuesi asaj QV-je mund të votojë në atë qendër votimi. Në momentin që do të prezantohet edhe gabimisht në qendrën tjetër, pajisja mundson identifikimin e këtij rasti dhe orientimin e saktë të votuesit. Edhe në rastet ku ai voton për herë të dytë, sinjali që lëshon pajisja është ky. Pajisja e verifikon shumë qartë dhe në mënyrë precize nëse dikush tenton të votojë me një dokument identifikimi të falsifikuar, qoftë kjo pasaport, qoftë letër njoftim. Pas kësaj prove të parë, Komisioni Qendror I Zgjedhjeve do të kryej trajnimin dhe kolaudimin e pajisjeve për çdo qendër votimi. Javës së 3 dhe 4 të marsit pritet që të kryhet dorëzimi dhe kryhet testimi operacional I kërkuar nga kodi zgjedhor për të parë nëse është përmbushur ajo çfarë është kërkuar nga KQZ-ja. Me vënje në vit e identifikimit elektronik, tani më KQZ është drejt mbylljes edhe të pilotimit të votimit dhe numërimit elektronik. Me shumë mundësi, do të jetë zona zgjedhore që përket njësisë bashkiake numër 8. E vetmja dakordësi e parashikuar në kodin elektoral që pritet të mos përmbushet është vota e emigrantëve. Mos realizimi I saj duket se do të mbetet peng I mosmarrëveshjeve mes palëve politike. 80.000 ekzë infermierë të spitalit Elbasanit morën sot dozën e parë të vaksinës kundër koronavirusit, ndërkohë ministra e shëndetësisë Shkurt Manastirliu bërë të ditur si javën e ardhshme nisë edhe vaksinimi mjekëve të familjes. Procesi I vaksinimit të stafeve mjekësore është trirë edhe në spitalin rajonal të Elbasanit. Këtë të shtunë injeksionin e parë të vaksinës Pfizer kundër SARS-CoV-2 e morën 80.000 mjekë e infermierë të këtij spitali. Sot fillojmë edhe vaksinimin e personelit shëndetësor në spitalin e Elbasanit. Edhe mbijojmë me vaksinimin në të gjithë qarkun, pra për sa I përket spitaleve bashkiake. Ndërsa nga java e ardhshme edhe mjekët e familjes do të përfshihen në planin e vaksinimit. Nga java tjetër fillojmë edhe vaksinimin sipas protokolleve dhe prioriteteve të mjekëve të familjes. Deklaratat ministri e shëndetësisë Shkurt Manastirliu I bëri gjatë inspektimit në pediatrinë e këtij spitali që po ndërtohet me standarde bashkëkohore. Orët e fundit kanë rënduar më tej situatën e Covidit në vendin tonë, afro 4.000 testime konfirmuan 1.153 raste të reja, ndërsa 17 persona nuk arritën të afitonin dot betejën me virusin, viktimat përkasin moshës 48 deri në 83 vjeç. Rastet pozitive janë identifikuar kryesisht në Tiranë, Durrës, Fier, Lushnjë dhe Vlorë, ndërkohë në 24 orët e fundit janë shënuar 928 persona, duke çuar numrin total të tyre në afro 63.000 që nga fillimi I pandemisë. Aktualisht 4 spitale COVID po trajtojnë 606 pacient, 35 në terapi intensive, nga të cilët 11 janë të intubuar. Ne do të lidhemi tani me Erida Nelajn, përgjithëse në programit të vaksinimit në Institutin e Shëndetit Publik. Zonja Nelaj, përshëndetje. Përshëndetje. Si ka ecur procesi vaksinimi deri tani? Procesi ka ecur shumë mirë, vazhdojmë me pikat në Tiranë, në Shkodër, në Vlorë, dhe sot patëm edhe Elbasanin si pikë të parë në atë zonë, edhe aty shkoj goxha mirë. I qetë, kuptohet, janë personel shëndetësor që e di dhe rëndësi në vaksinimit edhe respektojnë radhën, gjithçka. Pas përfundimit të vaksinimit në shtëpitet moshuar, dhe a do të vijojë vaksinimi me të moshuar të tjerë? Normalisht, ne kemi në strategjinë tonë janë dy pika kyçe, që është personeli shëndetësor dhe pastaj të moshuarit. Do të vijohet me personelet shëndetësore,
vjet e para dhe më tej, dhe njëkohësisht po mendojmë të fillojmë të vaksinojmë paralele, që të fillojmë të moshuarit, po dhe aty nuk mund fillojmë të gjithë një herëzi, sepse dhe kjo grup mosh mbi 80 ka të ndarjet e veta mbi 90, mbi 85 e më radh. Sa është numri total i personave të vaksinuar deri tani? Kemi një shifër personel shëndetësor dhe të moshuar? Po, deri dje kemi qenë rreth 3500 të vaksinuar dhe 650 prej tyre me të dyja dozat. Ndërkohë që janë dhe gati pothuajse 1000 sot, kështu që vazhdon numri të rritet për ditë. Nga këta persona të cilët janë vaksinuar, kemi raste të cilët mund të jenë infektuar më pas me Covid, siç ishte rasti i doktor Piperos që u bë publik, ose komplikacione apo problematika të tjera? Normalisht komplikacione jo, dhe pas vaksinimit s'kemi patur asnjë komplikacion apo efekt anësor madhor, përveç atyre të zakonshëmve që raportohen dhe në fletën shoqëruese janë të shkruara, që di janë tashmë dhimbja në vendin e injeksionit, ndonjë dhimbje koke në endopsi, por që janë të kalueshme brenda 24 orëve. Ndërkohë që për infektime në diënin tonë janë vetëm 2 mjek, njëri pothuajse pa simptoma dhe doktor Plumbi që u infektua shumë herët. Jo pa arritur që organizmi të krijonte atë mbrojtjen që i duhet, kohën e duhur që të krijojë mbrojtjen. Edhe diçka tjetër, tashmë që vazhdojmë të flasim sërish për vaksinim të mjekëve të tjerë, ata të cilët e kanë kaluar Covidin, e duhet të vaksinohen, e kanë të detyruar vaksinimin, apo mund të zgjedhin dhe mos të vaksinohen? Në radhë parë, vaksinimi nuk është detyrueshëm, por është shumë e rëndësishëm t'i ofrohet personelit shëndetësor, dhe është shumë e rëndësishëm të kuptohet nga personeli shëndetësor që duhet vaksinohen, ata që e kanë kaluar shumë herët duhet vaksinohen tani, ata që kanë kaluar rishtazi mund të presin një periudhë 3 mujore dhe i lënë në këtë mënyrë radhën kolegëve të tjerë për të vazhduar procesin e vaksinimit. Pra, kur themi shumë herët është para 3 muajsh. Në fillim të pandemisë sepse po bëjmë gati një pandemisë nga vera, shtatori e tjerë. Është folur shumë për ardhin e sasive të tjera brenda Shkurtit. Këti muaj kanë mbetur tashmë edhe 8 ditë, kur pritet që të mbërrin pjesa tjetër? Në javës tjetër marrim sasin tjetër, pasi ka një grafik përcaktuar për vaksinat nga kompania Pfizer, që deri nga mesja apo fundi marsit do të vinë të 40.000 dozat, kështu që këtë ne e dim dhe prandaj ecim në proces, ndërkohë që presim të vaksinat nga instruksioni COVAX-it, që janë vaksinat e AstraZeneca-s, dhe ato do të jenë një sasi shumë më madhe që do të na lehtësojnë pastaj ne të vazhdojmë shumë më gjerë vaksinimin. Dhe ato pritet që të jenë brenda shkurt marsit, jo më vonë. Faleminderit për të gjitha informacionet. Faleminderit. Vjoj më tej me të tjera zhvillime. Plagët e zjarrit kanë përfshirë me zitën e kësaj dështune ambientet ku mbahen lëndë toksike në një prej magazinave të ish trikotashit në Korçë. 10 familje që jetojnë në afërsi të fabrikës janë rrezikuar nga helmimi nga mbetje toksike. Për këtë arsye, policia u ka kërkuar banorve të largohen nga banesa deri në normalizimin e situatës. Nuk është hera e parë që kjo magazin përfshihet nga flakët. Në ambientet të brendshme ka një sasi të madhe lëndësh helmuese, të cilat dikur përdoreshin nga reparti ngjyrosjes. Gjykata e Lezhës ka vendosur të lërë në qeli për akuzën e vrasjes një 60 vjeçar i cili përplasi për vdekje bashkëshortarin e tij. Ai ka pretenduar në gjykatë se ngjarja ka qenë aksidentale, por më pas është vërtetuar se autorit e viktima kishin patur konflikte. Për këtë të shtunë, gjykata e Lezhës për Mihill Gegën, i cili në 17 shkurt përplasi për vdekje me makinën e tij me dashje bashkëshortarin Mark Gjeta. Ngjarja ndodhi në fshatin Bungaj të Mirditës. Ndryshe nga çfarë kishte e thënë në polici, Gega përpara togave të zeza e ka ndryshuar versionin e ngjarjes, duke thënë se nuk kishte qëllim ta përplaste, por nuk kishte mundur të frenonte, pasi mjeti i kishte rrëshqitur në akull. Ai ka deklaruar se Gjeta i kishte dalë përpara makinës dhe përpasoi nuk mund të shmangte përplasjen. Por nga ana tjetër, në momentin e arrestimit Gega deklaroi se bashkëshatari e kishte shahar dhe ofenduar, madje edhe dhunuar fizikisht. Si pasojë gjak nxehtësisë, ai e goditi me makinë. Mark Gjeta së bashku me djalin e tij e kishin dhunuar Mihill Gegën pa kohë më parë.
Një 24 vjeçar është arrestuar nga policia pasi ka goditur një mjek në krye të detyrës në qendrën spitalore Nën Tereza. Mësohet se mjeku i thunuar është Petri Gjorgji, doktor pranë urgjencës së QSUT-s. Mjeku ka qenë duke ndihmuar një pacient i cili ishte rrezuar nga krevati. Në këtë moment familjari i tij e ka sulmuar duke goditur ato me grushta. Mjeku ka bërë kallëzim pranë policisë ku menjëherë është arrestuar Iriu. Tre persona janë përfshirë në një sherrë me thika në Çorovo dhe për pasojë kanë mbetur të plagosur rënd dy prej tyre. Mësohet se të plagosurit janë Erdian Myrftari dhe Albi Çela. Dy të rinj fillimisht janë transportuar në spitalin e Beratit, por më pas janë sjellë me helikopter drejt Tiranës, kjo pasi gjendja e tyre shëndetësore është rënduar. Gjëra ka ndodhur në zonën e tregut në Çorovo ku dy të rinj janë goditur me thika nga 33 vjeçari Joni Memollari. Autori është larguar më pas nga vendi i ngjarjes. Ende nuk dihet motivi që përfshiu në sherrë tre të rinj. I dërguar i Bashkimit Evropian për dialogun, Lajçak shprebinjen se konferenca e parë ndërqeveritare për Shkupin dhe Tiranën do të mbahet shumë shpejt. Zyrtari i Brukselit pranon se vonesat me negociatat kanë sjellë jo pak zhgënjim në Shqipëri dhe Maqedoninë e Veriut. Bashkimi Evropian i jep sërish pres Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut për çeljen e konferencës së parë ndërqeveritare. I dërguar special për Ballkanin dhe dialogun Kosov-Serbi, Miroslav Lajçak, në intervistë deklaron se pavarësisht vonesave, Unioni i mban premtimet. Ne mund të vonohemi për të marrë disa vendime, por ne e kemi vërtetuar se mund të jemi aleatët më serioz dhe më të mirë të një vendi. Bashkimi Evropian ka provuar në shumë raste që i mban premtimet e veta. Ndonjëherë vonohet më shumë se sa pritej dhe për këtë gjë nuk mund ta mohoj, edhe unë nuk jam i lumtur, por në fund ajo ndodh. Jam i bindur se shumë shpejt do të zhvillohet edhe konferenca e parë ndërqeveritare për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Teksa Kosova është tashmë në pritje të krijimit të qeverisë së re, Lajçak vlerëson Albin Kurtin si një politikan serioz. Madje i dërguari i BE-s për Kosovën thot se kreu i vetëvendosjes është i gatshëm dhe për vijimin e dialogut, nëse i besohet posti i kryeministrit. Albin Kurti është një politikan serioz. Kemi bashkëpunim të mirë që kur ishte kryeministër herën e parë. Ai tregoi gatishmërinë për të vijuar me dialogun. Kurti gjithashtu mori pjesë në bashkëpunimin me Serbinë për çështjet shëndetësore. Unë kam qenë në kontakt me Albin Kurtin gjatë gjithë kësaj kohe dhe sigurisht ai ka synim integrimin e vendit në Bashkimin Evropian. Miroslav Lajçak konfirmon se shumë shpejt do të vizitoj Beogradin dhe Prishtinën, ku do të takoj udhëhesit e dy vendeve për të përcaktuar agjendën e bisedimeve. Udhëhesit më të rëndësishëm të botës kanë rënë dakord për të mbështetur vendet me të ardhurat të ulta dhe të mesme në procesin e vaksinimit. 7.5 miliard dollar do të vijë në dispozicion të programit COVAX. Liderët botëror kanë rënë dakord për t'i dhënë 7.5 miliard dollar programit COVAX për të mundësuar shpërndarjen e vaksinave COVID-19 tek vendet me të ardhurat të ulta dhe të mesme. Në konferencën e mënyut për sigurinë, e cila u zhvillua virtualisht për shkak të pandemisë, presidenti amerikan Joe Biden njoftoi një paketë prej 4 miliard dollarësh për të mbështetur vaksinimet kundër COVID-it në vendet e varfra. We are looking forward together. Duhet të punojmë së bashku për të forcuar dhe reformuar OBSH-n. Duhet të punojmë njëkohësisht për të forcuar sigurinë shëndetësore, sistemet globale të shëndetit dhe për të krijuar struktura paralajmërimi për parandalimin, diktimin dhe përgjigjen ndaj kërcënimeve të ardhshme biologjike, pasi do të ketë të tilla. Presidenti amerikan tha se do të jap 2 miliard dollar për COVAX deri në fund të vitit 2021. Ndërsa gjatë dy viteve të ardhshme 2 miliard të tjera. Ndërkohë edhe kryeministri Britanisë së Madhe Boris Johnson u shpreh se për të zhdukur pandeminë duhet të vaksinohen të gjithë, pa përjashtim. Ne duhet të sigurohemi që të gjithë të marrin vaksinat që u nevojiten, në mënyrë që botat mund të japë fund pandemisë. Nuk ka asnjë kuptim që ne të vaksinojmë popullatat tona individuale. Ne duhet të sigurohemi që gjithë bota është e vaksinuar, sepse kjo është një pandemi globale dhe nuk është e dobishme që një vend të jetë shumë përpara një tjetri. Ne duhet lëvizim së bashku. COVAX është një projekt global për blerjen dhe shpërndarjen e vaksinave, për së paku 20% të popullatës rrezikuar në secilin vend.
Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund klikoni në adresën tonë të internetit ose në faqen tonë në Facebook. Bashkë do takohemi në edicionin e fundit informativ, deri atëherë shikim të këndshëm të programeve në vazhdim. Mirupafshim.